Erdhen këtu ku, faleminderit që je sot këtu me mua. Në Shqipëri këtë herë ju sjellin tre arsye. E para është ishte një konferencë organizuar nga Akademia e Shkencave e Shqipërisë për letërsi shqipe dhe gjuhët e tjera të letërsisë shqipe. Dhe me që jam autor dy gjuhësh, m'aftuan. Ndodhi që më datën 7 më dha çmimin e kult për librin më të mirë të vitit. Dhe arsye e tretë është Pogradeci. Po je kthyer nga Pogradeci? Është vendi yt i lindjes apo jo? Dhe jo vetëm i lindjes, është edhe vendi im i shkrimit. Ose vendi ku jam lindur dhe vendi ku kam nisur të shkruaj. Po Pogradeci është një hapësirë, ta them, e pezulluar në kuptimin e mirë të fjalës, është midis qellit dhe tokës, po pa patetizëm. E kam lexuar dhe ndjekur me shumë vëmendje atë që ti ke referuar në Akademinë tonë të Shkencave, duke parë mallin dhe sidomos kushtet e empatisë që e çoi një autor drejt vlerave letrare. Po, kjo është një histori e vjetër në letërsi, sepse vazhdimisht kritikët janë pyetur si ka mundësi autor me jetë shumë të varfra kanë arritur të shkruajnë kryevepra, me jetë letrare shumë të pasur. Ose njerëz me jetë jashtëzakonisht të pasura nuk kanë arritur të shkruajnë. Empatia është e lidhur direkt me mërgimin, sepse mërgimi sot është një çështje themeltare e njerëzit. Në të gjitha shtresat, mërgim brenda vendit tënd, mërgim brenda vetes tënde, brenda lëkurëve. Mërgim nga një vend në tjetrin, mërgim nga një moshë në tjetër. Pa empati, një autor është i fikur. Empatia është ana e shëndetshme e të jetuarit me jetën e një vendi ose me jetën e disa njerëzve. Kam do të them që malli shpeshherë mund të jetë vetë stili. Malli në kuptimin merr një cilësi kujtese nga vendi i lindjes dhe zhvendos në një gjuhë tjetër për disa qëllime, por të cilat nuk janë qëllime mediatike. Ti e zhvendos për ta ruajtur në radhë parë. Në qoftë se ndodh që në realitet ajo pjesë e bukur jete ose natyrshme jete prishet, është si një kasafort në një gjuhë tjetër. Erdhen, ti identifikon si shkrimtarin e parë shqiptar Mitush Kutelin, i cili arrin të japi deri diku një përkufizim për atë funksion që ka kujtesa ose ruajtja në zëmbër, në zëmbër e vendeve dhe ngjarjeve kur autori është larg vendit vet. Duhet ta them me dojë mos që un jam rritur në kushtet jashtëzakonshme për një shkrimtar. Përveç faktit që kisha dy gjyshër rrëfimtar të rrallë, njëri gati babaj babaj, të lazi këtë qyku, me një mënyrë që sot mund të quaj realizmit magjik, por që në fakt rigjendet folklorin shqiptar 100%. Dhe tjetri, me të përditshmen, babaj i nënës. Lidhje farefisnore shumë të afërta me Lazgush Poradecin dhe me Mitrush Kutelin. Në Pogradec unë kam kaluar fëminin nga një shpinë tjetërën. E them këtë sepse më vonë në gjimnaz, kur lexova Mitrush Kutelin, ndodhi që të kem libra të cilat ai kishte shkruar në Bukuresht. Dhe në disa prej tyre, jo me dojmos brenda, por në sqarimet, thoshte i shkrojta diçka e tillë, i shkrojta për të paqëtuar mallin e zemrës time për ato. Dhe faktikisht të gjitha ngjarjet aty janë shqiptare. Thua që vëllimi i parë poetik që ke lexuar po, është lirikat e Lazgush Poradecit. Po, dhe me një vizatim të tij, nuk e di botim i cili vit është, do thash 61-67. Po me një peizazh të Pogradecit vizatuar nga Lazgush Poradeci. E mbani gjyshit në sanduiç sepse gjysha ime ishte mbesa e Lazgushit. Edhe siç e kam thënë kur ishte e re, gatuan dhe për Lazgushin dhe kur u plan gatuan dhe për mua. Ka qenë një mit në atë kohë për ty, po edhe për vendin ku ai vështite i Lazgushi? Ishte antar i familjes. Në shpinë e gjyshërve nga nëna, quaj Dajua. Në shpinë tjetër, quaj Lazari, sepse nëna e ti ishte Konstantina Kyçyku. Ishte nga fisi im. Ka ndodhur në Bukuresht, kur arrita në lagjen, ku ai ka jetuar, ndodhi që unë të jetoja përkohësisht në një banes, që ishte në anën tjetër të rrugicës, ku pat jetuar ai. Dhe në momentin kur zbrita një mëngjes, në qastin kur zbrita një mëngjes, vetë vetë ju më erdhi thash, ja Lazar,
një rrugë në andan, ose 80 vjetë. Edhe një diçka tjetër që më ka bërë për shtypje. Unë kam përkthyer shumë poezi shqipe në rumanisht. Poezi nga rumanishtja në shqip shumë më mirë. Një moment, bëhet fjalë për kontributin gati 20 vjeçar që po bëhet me anë të revistës Hemus. Po. E themeluar prej teje dhe babait tënd, po, në 1998. Po, më 28 tor. Promovoni kulturën shqiptare dhe anasjelltës rumune. Edhe kulturën evropiane në përgjithësi, janë tashmë mbi 300 autor pjesë krimtarie nga të gjitha, po kryesisht në gjuhën shqip dhe rumanisht. E kisha fjalën tek përkthimet, nisa dikur të përkthej poemën Kamadeva. Po. Dhe sidomos fal ngjashmërive të brendshme midis shqipen dhe rumanishtën, ruhet pothuajse 100%. Ka të bëj këtu padyshim edhe lidhja e brendshme me poetin, me Lazgushin. Mhm. Ardian, ti vëren që tek ata autorë shqiptarë të cilët shkruajnë në mërgim, apo shkruajnë edhe në dy gjuhë, në gjuhën e kulturës që adoptojnë, kanë botën shqiptare në veprën e tyre, por ju mungon fryma shqiptare. Në një fazë të caktuar të letërsisë të autorëve shqiptarë në gjuhë të huaja, ishte natyrshme që ecuria e librave të varej shumë nga ana egzotike. Një vend i mbyllur, çfarë ndodh këtu? Tre nga librat e mi në rumanisht lidhen me historinë shqiptare. Por nuk ka asgjë egzotike në ta. Dhe duhet ta them që librat e mi në rumanisht janë krejtë ndryshëm nga librat në shqip. Asnjëri prej tyre nuk është i përkthyer nga një gjuhë tjetër. Çfarë i bën të ndryshëm? Temat dhe pastaj stili, sepse rumanishtja është një gjuhë thellësisht latine dhe gjua cakton stilin. Ajo fryma është shqiptare, sepse unë jam shqiptar. Por ecuria e këtyre librave nuk është varur asnjëherë nga kjo anë. Me kaq sa tregove, unë vi këtu. Po, pjesë nga Diva ose ngrënësi i luleve, që është në fakt libri i parë me cilin unë të kam njohur. Po. Libri i parë që kam lexuar prej teje, i botuar në 2001-shin. Po, po i shkruan në 93-shin dhe i shkruan në Bukuresht. Po me pogradecin lidhet, po. Një poet i cili vjen në qytetin... Poet i pabotuar, vjen të vdes në qytetin ku vdiset më bukur. Po. Në njërë nga aktet e dashurisë, ai gëlltit një lule që kthehet në ferrin e vetë. Po, unë e kam pranuar si metafor, për të thënë sa poshtë ka në njeriu në krahasim me natyrën e parë. E dini e një fjalën e shprejën e njohur, shumë e deshte e Zotit sepse pak ndryshoj. Pak ka ndryshuar, për botën e dikurshme. Kjo bota e tanishme ka ndryshuar shumë. Dhe ndodh që edhe ne, duke hecur pas botës, se nuk ec bota pas nesh, për fat të keq, duke gëlltitur një lule, mund të helmohemi. Sepse helmi është brenda nesh, nuk është një lule. Takimi ti me protagonistën është në fakt një ngritje po në një lloj mistike, sepse e shikon herë si femër, herë si kur të jetë mishërimi i vdekjes. Por dashuria, seksi janë diçka që thellojnë njohjen, thua ti. Po në atë kohë ashtu besoja. Pse tani? Tani kanë ndryshuar gjërat. Erdhi lumenjtë e Saharas, i cili mbindi se hedonizmi është i fundëm. Çdo lloj zbavitje, çdo lloj është monist, mbyllet. Sepse njeriu i cili naq autore ngren në qiell si pafundëm është i fundëm. Njeriu pa Zot është i fundëm. Është kjo arsyeja që një personazh në romanet e tu kërkon të vrasë veten. Kalon në fakt nëpër një parodi të tërë. Nuk e kam menduar, po mund të jetë edhe një. Siç ndodh tek Lumenjtë e Saharas. Orvatja për të vetvrar ka disa shpjegime. E para është një reagim për të mos pranuar që je ky që je. Dhe ka dhe shpjegimin tjetër, të nevojës së paplotësuar për të qenë atje ku dëshiron. Njëra ishte për të qenë ai që dëshiron, e dyta për të qenë atje ku dëshiron. Tek Lumenjtë e Saharas, personazhi nuk e pret të mbetet i bllokuar në një qytet të vogël. Shkasin shinat e trenit dhe ai mbetet, nuk di kur do të ikë. Atëherë ti e shikon fenomenin brenda njerëzit? Brenda njerëzit, sepse rrethana forcohet ose zbutet në varësi të çmimit që jep njeriu. Në qovë se njëri u jep një rrethane, një vlerë më të madhe nga sa e ka, atëre rrethana vepronë. Rrethana nuk kanë si ta duan njëri unë, përderisa njëri unë nuk i do rrethana, sepse në këto rrethana njëri u e qoj. Përse është simboli, gjua simboleve, gjua që ti ke zgjedhur?
Sepse bollë edhe nga titujt për atë që na dëgjon, domethënë për herë të parë dëgjon Lumenjtë e Saharas, Diva ose Ngrënësi Luleve. Po njeriu është i çuditshëm. Qa edhe ankohet që jemi të rrethuar nga gjuha e drunjtë, e para 90-s ose pas 90-s, nuk ka rëndësi sepse kjo është një gjuhë e drunjtë që fillon që nga lashtësia. Dhe nga ana tjetër nuk pranon gjuhën tjetër. Gjuha tjetër është e natyrshme, nuk është gjuha e drunjtë. Për shembull, sa vështirë është të lexosh një kryevepër të shkruar me stilin administrativ që ndryshon njërën 500 vjet. Sa vështirë dhe sa kryevepra të tilla ka. Disa thonë që rëndësi ka ideja, gjuha s'ka rëndësi. S'ka ide të qartë, po që gjuha e rëndomt, nuk ka ide të bukur. Dhe të mos harojmë që libri është një shprehje e bukurisë. Libri nuk është as për të gudulisur krenarinë e autorit, as të lexuesit, as për ta bindur lexuesin që këtë mund ta bëj dhe unë. Atëherë ngulmoj që kjo gjuhë të përdoret. Ardian, sa të vërtet, sa të afërt e ndjen ti atë përngjasim që sjell kritika midis veprës tënde dhe realizimit magjik të Márquezit. Kulmi është që për hir të së vërtetës është krahasimi më i kollajt dhe nuk ka ndodhur vetëm. Po, është më vjen vetëm me veprën tënde. Vjen më parë, po, gjë e parë që vjen në mend është kjo. Kur u botua libri im Një fis i lavdishëm dhe që jep shpirt, titulli është i papërkthyeshëm, po në rumanisht ka një sarkazëm. Një kritik i shquar rumun, vite më vonë kur biseduam, tha nuk duhet mërziteni, tha sepse kritika me këto mjete operon. Dhe ne ju afrojmë lexuesve të zgjedhur që të dinë ku mund të përfshihet libri. Nuk më shqetëson, as në një gëzim të jashtëzakonshëm nuk më ka sjellë, sepse unë kam ndenjur gjithmonë shumë larg kritikës. Realizmi magjik është në thelb ateist dhe përpiqet që të zgjidh probleme shpirtërore me mjete letrare. Të zgjidh probleme letrare me mjete shpirtërore nuk ka sepse nuk ka mjete shpirtërore. Realizmi magjik në thelb është një shprehje paganizmit, gjë që s'ka si të ndodhë në libra dhe mi. Dhe, në fakt, në romanin që përmenda, ka shumë ngjarje nga folklori shqiptar. Përfshi këngën e Ymiragajit. Dridhet e i tër saraj, se ofshau Ymiragaj. Dhe me sa duket, pjesa baladeske e folklori shqiptar, që është Emir Filt, u tret më lehtë nga ana e kritikës. Po ka shumë vjetë që këto nuk po përmenden me. Romani Home, mu desh të shkoja deri në gjysëm për të gjetur theksin të fjala Home, se fillimisht e pak dhe lexova Home. Home, po. Lexova shtëpi. Është edhe shtëpi. Po, sepse është sigurisht. Firmosur Home. Kjo dy kuptimësia pastaj. Home 2005. Do të thosha që e ka origjinën pikërisht tek folklori, tek visaret e kombit, i referoni dy vargjeve. Të lumt na për të madhin Zot, që si jam ken e Zoti na ka fal. S'kemi qenë dhe na ka krijuar. Si që është edhe Home. Eshtë ose sështë, por është i krijuar. Një emigrant i cili qarkullon me pasaportën e një të vdekuri dhe që gjen vdekja nga një plumb që nuk ekziston, nga një plumb që i krijohet nga brenda. Po, është mërgjimtare, në fakt nuk është emigrant, se mërgjimtari është më tepër kulturor. Po, na korrigjohet lutem. Jo, vërtet, nuk e kam atë qëllim, po ka fjalë të cilat nuk mi pranon shqipja. Dhe në kumtes e thash, kur kalon në një gjuhë tjetër, kjo bëhet edhe për të ruajtur gjuhën amtare. Për të ruajtur nga gjuhët e huaja, për të ruajtur edhe nga ato që i ndodhin gjuhës amtare ndërkohë. Sepse gjuhë amtare ka problemet e veta ndërkohë që ti shkon në një gjuhë tjetër, ose ke edhe gjuhën tjetër. Home është një mërgjimtar i cili, si kurse unë, mërgon fillimisht në fëmijën nga vendlindja, siç mërgova unë nga Pogradeci në Tiranë dhe ky ka qenë mërgimi im i parë. Për të dytin isha i stërvitur nga ky mërgim i parë. Pse e vendos personazhin të zbritur nga veriu? Unë kam një lidhje të thellë me veriun. Të çfarë natyre? Mua më ka mjaftuar magjia e eposit kreshnikëve, vargjet në gegnisht e tjerë më radhë dhe kjo ka mjaftuar. Kam zbritur nga veriu edhe për një pikpamje tjetër. E dini që thuhet, globalizimi filloi në çastin kur piramidat u shndërruan në rrjete. Piramidat ishin majat e dijes. Në çastin kur filluan të shtypen librat,
gjithkush mund të kishte hyrje. Letërsia nuk është e tillë, sepse kjo s'është e natyrshme. Jo gjithkush mund të jetë autor. Dhe atëherë zbret dikush nga piramidat dhe ndeshet me rjetet. Zbret një malësor, i thjesht, fillimisht zbret në kryeqytet dhe pastaj zbret më poshtë në mërgim. Home Çkenën e vret kjo jetë me të cilën ai nuk do të përshtatet. Nuk është kokë fortësi. Po ama ai këtu e merr emrin nga kontakt me këtë botë apo jo? Pikërisht, dhe është një shprehje e mërgimit të tij sepse ai nga dhimbësuria duke dashur që të jetë si gjithë fëmijët e tjerë, përmend do të duket ndryshon gjuhën dhe thotë Home Çkenë, pyet si një tironc. Pyet si një tironc, po. Një gjë ngjashme më ka ndodhur edhe mua në fillim. Personazhi mban këtë emër dhe ky është romani që ka fituar çmimin kult po, për vitin 2014. E keqja bashkëpunon edhe vret. Është kulmi është që ai e pranon këtë mënyrë jete. Dhe siç e keni parë, pranon me zemër të hapur, duron, bën çdo lloj pune. Mirë po, as të këtill kjo jetë nuk e do. Pjesa e dytë, që duket si realizmit magjik, është në fakt dalja e njësit në shumës. Të gjitha ata që e kishin njohur Home Çkenën, ose kishin nevoj në jetën e tyre për një Home Çkena, një djalë kaq të mbarë, si i themi ne nga jugu, po, flasin në shumës, dhe fillojnë ta kërkojnë. Jo rallë, Home Çkena dilte nga trupi, po, na rëmbente dhe na hipte në një farë qilimi fluturues dhe ndaleshim ku na donte zemra. Pas një 10 vjet fluturimesh, pasi që mdalur të çmalleshim e të lanim do një esap në përfshatrat dhe qytetet nga vinim, filluam të udhëtonim në përbot. Nuk besoj ta njohë njëri tjetër botën, ashtu si që patëm fatin ta njihnim ne. Zbaviteshim, hynim në përdyqane e hotele me emër, ndishtim koncertin e Vienës çdo vit, u ahipnim jahteve me miliarder dhe femrat hishme, ndaleshim në prishuj të pabanuar, pa kanibal, e ndeshim në përbunkerët në toksor, ku thuhej se ngjizej për ditë fati i planetit. Është një njeri që ka dhuntin e rëfimit dhe që arrin të zgjoj e ndrën brënda njeriut, po e ndrën pa lakmi. As njeri nuk thot aty që deheshim ose hanim, sa hanim, pinim, sa binim në ndryjes dhe tjerë mëra. Jo, ka aftësin të zgjoj e ndrën që njeriut të dhëtoj. Të udhëtoj jo me dojmos me vapor ose me makinë, po të udhëtoj shpirtërisht. Përse anketa e fut në klapa, si të thuash këtë roman? Anketa mbyllet me një grup pyetjesh. Dhe një prej tyre është kur keni dashuruar për herë të fundit. Anketa është mjet teknik për të aftuar lexuesin të kthehet ndaj sa gjërash që duke sikur i kemi të sigurta, po pikërisht me këtë siguri shkatrojmë. Unë kam nënvizuar një pikë tjetër të anketës. Mbi emri dhe emri të vdekurit që ju mba në shpinë. Po, kemi të vdekur që në mbajnë në shpinë dhe ne mbajmë tjerë të vdekur. Po jo në kuptimin e baladave. Kemi njerës cilët nga kanë ndihmuar të hecim, nga kanë ndihmuar, nga kanë penguar. Është një parabole jashtë zakonshme folklori shqiptar me dy vlezi që këshin lindur në gjitur. Shpinë më shpinë, nuk ishin si amezë. Dhe ecnin një pjesë rrugë e mbante njëri vlla tjetrin krah, një pjesë rrugë e mbante tjetrin. Dhe kudo ku shkoni thoshte s'ka më keq se ne. Dhe takojnë një plak që mbillte patate diku, dhe plaku i thot ka më keq mor çuna. Ndodhi që vdiq njëri dhe tjetri duhet ta mbante gjithë jetën në shpinë. Ja që kishte dhe më keq. Është një nga parabolat e rralla të Shqipës. Nuk e kam hasur në asnjë folklor tjetër. Të mbash tjetrin mbi shpinë. Të mbash veten mbi shpinë, veten e një kohe tjetër. Në një diskutim që kemi pasur, mbaj mend diçka. Moderniteti, ma këtë në një formë tjetër, por po e perifrazojnë, moderniteti nuk mund të kuptohet pa humorin. Vetjeta nuk mund të kuptohet pa humorin. Gjithçka që është fanatike dhe e fundme nuk ka humor. Dhe me njerëzit është një lloj. Është ai që thotë populli, unë i them shëndet, ai dëgjon plaç. Kam përshtypjen që lexuesi nuk ka për ta shijuar të humor që është i kudogjendshëm në librat e tu. Kjo është çështje e ti. Sa të mësoj ato kodet e tekstit. Po. Sepse them që është një tekst i cili funksionon mbi bazë të disa kodeve. Si çdo tekst. Si çdo tekst. Po kjo është çështje e lexuesit, nuk është çështje e autorit. E dini që e pyetën një Faulknerin tha, zoti Faulkner, kemi lexues sot që kanë lexuar 3 herë romanin tuaj Filan dhe nuk e kanë kuptuar. Çfarë të bëjnë? Ta lexojnë për herë të katërt. Jo, kjo nuk duhet të parë shtrembër se
ai autor që shkruan duke pasur mend lexuesin, ai është lexues. Nuk është më autor. Sepse do fillosh do lëshosh pe. U morin do ta bëj kështu, këtë do ta bëj kështu dhe tashmë nuk ja, jashtë letërsisë. Thua diku edhe në tekstin që lexove në Akademinë e Shkencave që autorët kanë vuajtur të shkulturimin e lexuesit. Është shkulturimi i lexuesit krimi i ynë i përbashkët? I imi jo. Unë nuk jam gata që them do ndihem fajtor me qenë se gjendja është e tillë, sepse unë s'kam lëshuar pe. Madje duke mos lëshuar pe, humb vazhdimisht lexues. Çdo shkulturim, çdo grad, çdo shkallë shkulturimi e këtij lexuesi është një lexues i humbur për mua, të paktën një. Është mirë që këto ti marrin përsipër ata që i bëjnë. Kam përpara romanin Sy, i cili ashtu si dhe Homja, romani i Parardhës, kohën e vetë preferuar ka periudhën e diktaturës dhe tranzicionit. Më saktë është fjala për 60 vjetë historie, rreth 60 vjetë. Ideja ishte, dhe është akoma, që të shihet historia me sytë e shpirtit, jo shpirti me sytë e historisë. Mund të lexoj një pasazh, lutem? Rash në të thella. Kam gjetur një dokument më se të rëndësishëm, shtoi katrahura me përshpëritje, bekuar qofshin, sëndukët dhe qinglaminglat e stërgjyshërve. Kam gjetur të dhëna se një biçimësës mesjetar për t'ja prishur gjakun i dërgon të prisi ton gjimbu e shpatës nga një shport jo me vez, po me sy shqiptarësh. Ha shqip apo s'ha? Sy shqiptarësh. E pra, qysh nga i qast, vështrimit kombëtar i mungon një sasi dhe një cilësi e madhe metaforash. Shikimi kombëtar është i mangët. Këtu e themi, këtu e lëm. Nuk kemi aq sy sa na nevojiten në këtë fazë të zhvillimit tonë. E para nuk ka asgjë nga realizmi magjik. Kjo është një ngjarje. Gjendet në dokument. E dyta, çdo popull e ka këtë çështje. Këtë më dyshje. Mangësinë e të parit. Mangësia e të parit është në fakt mungesa e besimit. Do të vi pa dyshim koha kur njerëzit të bindën se pa njohur mirë të shkuarën nuk ka as të tashme, jo më të ardhme. Dhe është një shprehje të cilën unë kam dëgjuar në Rumani, në fillim kur shkova, ai që harron të shkuarën do të jetë i detyruar të rijetojë. Unë nuk besoj se ka njerëz në Ballkan që duan të rijetojnë të shkuarën, në plotninë e saj, jo pjesërisht. Prandaj ngulmoj vazhdimisht tek ruajtja e kujtesës. Që thënë me fjalë të tjera, shqiptarët donin të ndërtonin një qytetërim të ri mbi rënojat e diktaturës. Jo, këta në sy njerëzit duan të jetojnë aq sa shohin. Dhe kjo është e frikshme. Do thënë duan të jenë sa të sheh syri. Atje duhet të jenë, duan të jenë edhe këtu, edhe këtu, edhe këtu, edhe në atë kohë, edhe në këtë kohë, është një diçka, është një... Qyshe syri ja do zemra? Po, ja do zemra, po. Po mi po, ndërkohë ka umbur zemrëve, po staj nuk ka zemrë që të mund të tretë atë që do, ose atë që, edhe atë që ka, sepse kjo është merë nda koma. Të mos kesh zemrë të jetosh diçka të cilën të ashme ke. Shoqëria që vjen të kësy, shoqëria e tranzicionit, është një jaket, vërtet, e kësyrë së prapti. Jo, shpirtrat janë po ata, kurse njërzit janë krejt të tjerë. Sepse mbyllja e gjatë në vete, duke u fërgëluar, do të them në të formën e Hipokratesit, për të jetuar aq sa sheh, i detyroi ta fshihnin pjesën e tyre të errët. Kur bjen ata kufit e dy fisht, për cilët folëm pak më parë, ajo pjesa e errët e ndrythur del dhe tret krejt pjesën tjetër të natyrshme. Prandaj ata në pjesën e parë të librit janë disa personazhe dhe në të dytën janë krejt tjerë njerëz. Jam kujdesur që personazhet të mos jenë të ngurt, pra konfliktit mos jeti i sforcuar. Ishte njëherë shumë i mirë dhe befas u bë krej ndryshe. Jo, këta janë njerëz që kanë një liri, e keni parë, kanë një liri të çuditshme. Dhe Pogradeci e ka pasur këtë liri gjithmonë. Në për ndryshimi ishtë kaq i madhë midis shpirtrave të tyre dhe njerëzve, dhe këta sa që dilet në fakt në një botë tjetër. Mbiem rinjëri për personazheve të romanit Sy, transportohet në titullin e romanit. Kisland, po. Kisland. Po. Çfarë është vendi i puthjes Kislandi? Ky roman i botuar në 2014-ën
Roman me fëmini. Ne Po. dim që fëmijëria është subjekt në një roman, po që të ketë dhe roman me fëmini, Aty ishte ç'është qëllimshme ajo kishtani? për të nënkuptuar siç thuaj diku roman me dashuri ose roman me luftë. Aty është roman me fëmijëni. Lidhet me fillimin e bisedës tonë, çështjen e gjuhës dhe metaforës. Ky është romani i parë që kam shkruar në Shqipun mbasi u zhvendosa në Bukuresht. Sepse me që arrita vonë në konvikt, ende nuk kisha asnjë orendi dhe kam shkruar në gjunjë. E Ka veçantë rëndësi është kjo? ka shumë rëndësi. Shkruar me dorë në gjunjë me letra të cilat i blija dhe i ndaja më dysh, si shkruaj vazhdimisht, si shkruaj edhe sot. Ka rëndësi sepse nuk kisha asnjë orendi në dhomë, përveç krevatit. Dhe isha në një gjendje si prej murgu. Unë mbyll, e lash të ftohet, si që thuhet në mënyrën klasike, dhe kam rimarë në 2007. Në një farë mënyrë është romani që një akushtoj Tiranës. Her pasere e gjej në tekstet e tu identifikimin e protagonistit me partneren e vetë, në sensin që ai ndjen që është ajo dhe jo ai. Provova për herë të parë ndjesin ose shqisen e njësimit. Empatia Ina atëherë, po. ishte unë në seksin tjetër. Kjo po. Unë në seksin tjetër, po. Empatia është aty, ose njësimi. E Këtë janë shikon ndjerë dhe te diva ose në e sh, po, celuleve? e shikoni sa i hollë është kufiri midis të qenit vetëm dhe të qenit i njësuar me dikë. Vetmitar në fakt do të thotë i panjësuar me askënd. Unë bëj një jetë shumë të vetmuar. Po jam i njësuar. Kam njerëzit e afërt dhe dashurin kam gjithmonë me vetë. Pa përmendur librat ose peizazhet, patjetër. Në mërgime ndjen më fort këtë sepse shkulesh dhe shqipja e ka atë fjalën e shkëlqyer, rre një shkulje që tingëllon pa Pyetja krem, më po është shumë e praktike vërtetë. që vjen është ku mund t'i gjej njerëzit librat e tu? Ka librarira ku mund t'i gjejnë, por pa dyshim mund t'i gjejnë në internet, në format PDF ose në tjerë formate. Kur kam thënë shpesh që puna ime mbyllet një herësh me shkrimin e librit, njerëzit kanë kujtuar se është ndonjë mjet mediatik për treguar modesti ose jo, janë mbi 15 shtëpi botuese shqiptare që kanë botuar librat e mi. Në Kosovë kryesisht, jam më i botuar në Edhe në Kosovë. Shqipëri. E çuditshme është që menjëherë mbas botimit këta libra nuk gjenden. Dhe këtu ka vërtet diçka për prerje e degës mbi cilën rri. Ka diçka për vetvrasje, po unë nuk i gjykoj, nuk gjykoj askënd sepse gjithë secili jeton në rrethana të caktuara dhe ka shtysa dhe shpjegime të ndryshme, por nuk mund të merresh sepse këta nuk janë pak libra. Unë nuk besoj se i han ose i lexojnë në mënyrë të tillë sa që libra zhduken duke i lexuar. Sepse kështu të vjen nga ana artistike e pamja është interesante. Ndikush që lexon librin dhe pastaj libri zhduket. Mesazhi është i qartë. Ardian, unë të falenderoj shumë. Dhe unë të falenderoj.